Ka mundësitur ndohet akuza me kalimin e kohës, po e diskutojmë pak më vonë. Ajo çfarë ne kuptojmë për momentin është që edhe Alma Kaçi, Zy Dervishi, gjatë kohës që është marrë në pyetje në SPAK, është paralajmëruar edhe është udhëzuar, ose le të themi është detyruar. I është bërë me dije që nuk duhet të largohet nga vendi. Pikërisht për të shmangur, po themi largimin edhe për të bërë të mundur arrestimin ose ndalimin e saj sot. Si të duken veprimet që ka bërë SPAK-u? Që të pjesa e parë, foli pa kolegu, më duk se kishte element për dy palët. E para ishte një akt seksual po realizojë në zyrën e shtetit, që mund të kishte ngarkesë për Safetin. Dhe dyta u duk qarta si që vajza po filmonte me dëshirën e saj. Sepse pati një moment që ajo kthye, e lëvizja të gjën që po filmonte, që mendohet që ka qenë një gotë ujë, ose një gotë kafeje, dhe jo një çantë, dhe e çoi sërish në drejtimin ku duhej. Pra ajo, ka qenë para përgatitur mirë për ta bërë atë gjë. Tjetër, mua më duket se jemi në fazën e parë të hetimeve dhe të pasojave që po vinë nga këto hetime, sepse nuk janë vetëm këta dy pjesë të kësaj historie. Po të nisemi nga një dëshmi që ka thënë Admir Sinamati, kundërshtari i Gjicit në zgjedhje në Kukës. I cili është një tjetër person që është thirrur nga prokuroria. Po, i cili ka folur publikisht në një televizion, në Report TV, dhe ka thënë që para zgjedhjeve mua merrti kjo video. Pra, kjo video është bërë për para zgjedhjeve dhe një nga qëllimet e saj është që të goditej Gjici në zgjedhje, duke ofruar këtë kundërshtarit të tij politik. Dhe ky thotë që unë refuzova. Sigurisht që ka bërë një veprim të lavdërueshëm, por nuk e ka mbaruar detyrimin ndaj drejtësisë sepse duhet ta denonconte këtë video. Dhe nuk e di çfarë ngarkesa mund të marrë ky. Tjetër, duke nisur prapë në analizën nga Admir Sinamati, kush ja çoi videon Admir Sinamatit? A kemi të bëjmë këtu? Kjo është një video realizuar për gjatë fushatës elektorale. Para fushatës elektorale. I ka para prirë për ose gjatë fushatës, po për para zgjedhjeve. Atëherë, kush ja ofroi këtij? Sepse ky mund të thojë që kush më afroi. Ky njeriu mund sigurisht duhet jetë marrë në pyetje dhe ky mund të ketë sqaruar se kush ja ofroi këtë video. Dhe është detyruar të thojë se kush i ofroi këtë video. Sepse aty mund të gjendet grupi i personave të interesuar që kanë realizuar këtë video. Pra, nga të gjitha dhënat që kemi, kuptohet që vajza nuk e ka bërë vetëm me këtë punë. Ajo ka bërë me dëshirën e saj, ose më saktë ajo është përgjegjëse, sepse duket që në video që ajo e ka montuar atë në drejtim apo e vendosur atë gotën që ka pasur në drejtim të tij dhe siç e shpjegova, edhe kur e lëvizi pa dashje, ajo e drejtoi sërish nga Safeti. Pra, nga sa kuptohet, kjo video është përgatitur nga një grup njerëzish. Është përgatitur një nga qëllimet e saj ka qenë për të përdorur në zgjedhje. Pra, në këtë rast të fitonte kandidati i opozitës, kandidati i opozitës nuk e ka pranuar. Dhe mund të futemi pastaj në imagjinat që ky grup njerëzish që është investuar të përdor këtë vajzën. A e ka paguar vajzën për shërbimin? A ka kërkuar lek vajza ndaj tyre dhe e ka marrë këto lek si përfitim, sepse po ndërmerrte një gjë që është shumë e rrezikshme. Pra po bënte një gjë që po të futemi në mentalitetin shqiptar, tjetri s'ta falë dhe kokën. Më kupton? Po t'ja bësh, po t'i shkatrosh gjithë karrierën, gjithë jetën. Nuk ta fal. Pra dikush, kur i vjet në realitetin shqiptar, po edhe rëndom në botë, kur ti mua më kërcënon jetën time dhe të ardhmen time, ti i rrezikuar të goditesh prej me, të eliminohesh për para se të më shkatrosh ti mua.